Vdekja e të riut brenda në komisariat plasin protestat në Bruksel. Qindra protestues u mblodhën në Bruksel për vdekjen e një të riu me ngjyrë i cili vdiq në një komisariat të policisë rreth një orë pasi u arrestua. Arsyet e vdekjes së 23 vjeçarit janë ende të paqarta, çka solli reagimin e qytetarëve, të cilët marshuan drejt një stacioni policie duke kërkuar hetimin e plot nga ana e autoriteteve. Protesta u përshkallëzua me konflikte pasi demonstruesit hodhën gurë, sende të forta dhe fishek zjarre ndaj policisë. Efektivët përdorën ujë për të shpërndar turmën, ndërsa 4 oficerë të policisë mbetën të plagosur. Në ambientet rreth stacionit shpërtheu zjarri, ndërsa shënjestër për protestuesit ka qenë edhe makina e mbretit Filipe i cili ishte rastësisht në atë zonë. Në 9 janar, disa oficer policie kryen kontrollin mbi një grup njerëzish që kishin shkelur masat për koronavirusin dhe për këtë arsye thuhet që është arrestuar edhe 23 vjeçari.